kur kanë mbetur dhe vetëm 87 ditë nga dalja në pension, Sali Berisha po përpiqet të hedhë hisy shqiptarëve për gjendjen dhe cilësinë e mirëshme të sistemit shëndetësor në vend. Vetëm pak ditë më parë hyri në fuqi ligji për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, të cilin kryeministri po e propagandon si një arritje të madhe, si një ligj që do të ngrejë si me urdhrin e peshkut sistemin ton shëndetësor në nivelin e vendeve më të zhvilluara të Bashkimit Evropian. Por në fakt, ky ligj as nuk e zgjidh dhe as nuk e përmirëson situatën. Arsyeja për këtë është e thjeshtë. Skema e sigurimeve shëndetësore ka dështuar, qoftë në aspektin financiar, qoftë në garantimin e kujdesit shëndetësor për qytetarët. Këtë e dim ne, këtë e di Sali Berisha, dhe ç'është më e rëndësishmja, këtë e din qytetarët shqiptar, të cilët përballen çdo ditë me mungesat pafund në spitale. Ligji i ri nuk bën asgjë për të zgjidhur problemin e 1 milion të papunëve që ka sot në Shqipëri, të cilët sot janë lënë praktikisht në mëshirë të fatit dhe duhet paguajnë nga xhepi i tyre për shërbimin shëndetësor. Pra, ai nuk e adreson fare situatën e këtyre qytetarëve, të cilët nga një anë nuk kanë punë dhe të ardhurë për të jetuar dhe nga ana tjetër duhet të paguajnë për shërbimin shëndetësor. Madje, drafti i ligjit që po trumpetohet si një arritje e madhe nga Sali Berisha është hartuar që në vitin 2004 dhe është bllokuar dhe ndryshuar jo për ta bërë më të mirë për qytetarët, përkundrazi, duke u vështirësuar atyre situatën edhe më shumë. E vërteta është që pas 18 vitesh të funksionimit të kësaj skeme, vetëm 16% e shqiptarëve kontribojnë në të. Situata është edhe më dramatike në fshat, ku sipas vetë Sali Berishës jeton 46% e popullsisë, por të siguruar janë vetëm 50.000 vetë. Pra ky ligj jo vetëm që nuk i ofron asgjë të re 1 milion të papunëve, por nuk e zgjidh problemin kronik të kish financimit të sistemit shëndetësor, pasi lënë në fuqi skemën aktuale, e cila mbulon vetëm 7% të shpenzimeve për shëndetin. Prej 2 vitesh kishin filluar duartrokitjet për mbritjen e ligjit, por as sot e as mot ky ligj nuk mund të zbatohet. Arsyeja është e thjeshtë. Ashtu si çdo gjë tjetër që po bën Sali Berisha në këto ditë të fundit pushtetit të tij, ky ligj po bëhet pa asnjë lloj thellimi dhe analize të situatës ekzistuese. Ligji është kaluar pa u përgatitur dhe pa u miratuar paketat e shërbimit që përcaktojnë koston reale që do të paguajë një smur i papunë dhe i pasiguruar që do t'i drejtohet spitaleve. Jo vetëm kaq, por ky ligj po mashtron hapur institucionet shëndetësore private, sepse që ato të kontraktojnë me fondin e sigurimeve, duhet të kenë çmime për shërbimet e diagnozave, që sot nuk ekzistojnë. Dhe mbi të gjitha, mungojnë standarde të cilat do të mundësonin akreditimin e spitaleve private, duke lënë shteg për abuzim dhe akreditim të pastandardizuar dhe klientelist. Hyrja në fuqi e këtij ligji është as më pak e as më shumë një përpjekje mirane dhe e dëshpëruar e atyre që e shkatruan sistemin tonë shëndetësor. Kjo përpjekje për të shëruar me makiazh një cëmur në gjendje kome është e dështuar, dhe ky dështim dramatik me shëndetësinë është një arsye më shumë për të mos votuar për Sali Berishën me 23 qershor. Pas 23 qershorit, Partia Socialiste do të reformojë nga themelet sistemin tonë shëndetësor, duke ndërtuar modelin e sistemit shëndetësor kombëtar, i cili do të garantojë shërbim shëndetësor për çdo qytetar shqiptar, jo sipas xhepit, por sipas nevojës. Faleminderit.